Ilirmeta ka ngjitur për herë të dytë shkallët e Spakut. Tre ditë pas kthimit nga SBA, prokurorët thirrën Ilirmetën të japë sqarime për dosjen e famshme Çezdia, dosje e cila sipas burimeve është drejt mbylljes. Mësohet se pas pyetjes së Metës, Spak pritet procedoj me dërgimin e dosjes për gjykim dhe marrjen e ish-presidentit pandehur, teksa duhet presim nëse do të ketë apo jo mas sigurie ndaj tij. Por fakti që ai u thirr pas kthimit nga SBA ngre dyshime se Spak ka marrë porosi nga amerikanët që të mos tolerojnë asnjë dhe duket se ky është mesazhi që shkon për të gjithë. Ish-presidenti dyshohet se ka favorizuar Çez me uljen e çmimit të energjisë në këmbim të marrëveshjes me Dian për mbledhjen e borxheve. Hetimet kanë nisur në kuadër të një padije që ka bërë në Spak juristi Romeo Kara. Ky fundit ka dhënë aty detaje se si janë ngrabitur miliona, ndërkohë që mësohet se Spak ka bindur dhe disa ish-bashkëpunëtorë të Metës të flasin. Një ndër ata dyshohet se është Elvis Mata, një ish-drejtor në Dia dhe ish-drejtues i LRI-s në vitin 2005. Ndërkohë Spak tentoi të bindë të flasë dhe vetë kreun e Dias Kastriot Ismailaj. Ai është marrë disa herë në pyetje. Mata dyshohet se ka folur me detaje për bëmat e Metës dhe madje ish-presidenti u pyet për të, por nuk foli. Po ashtu dje ishte në Spak Ilir Kulla, ish-këshilltari i Metës, që dyshohet se po ashtu është pyetur për akuzat në ngarkim të ish-presidentit. Sa i takon Ismailajt, ai pak kohë më parë u lirua nga burgu, u kreu dënimin po për këtë afer. Vet Ismailaj nuk ka folur në publik, por gruaja e tij ka akuzuar drejt për drejt Metën si përfituesin kryesor të kësaj afere. Sipas burimeve, Spak ka marrë në pyetje edhe persona të tjerë dhe po ashtu edhe ata kanë folur kundër ish-presidentit. Provat që fundosin Metën. Juristi Kara në padin që ka bërë në prokurori ka dorëzuar 300 fashe me informacion, ndërsa ka bërë një renditje të argumenteve të tij se pse kemi vepër penale. Janë rreth 30 argumente ku implikojnë Metën, Berishën dhe qeverinë e asaj kohe sipas juristit. Fillimisht Kara ka renditur dëshmitë që ka dhënë i shkreu i Çez Josef Hejsek. Sipas tij ky fundit ka thënë: "Qazim Tepshin, atko ambasadori i Shqipërisë në Prag, pas diskutimeve me prorin e tij, ministrin e punëve të jashtme Ilir Meta, rekomandoi Kastriot Ismailajin si mbledhës të jashtëm të borxheve të Çezit, duke e prezantuar atë si një aleat të ngushtë të ministrit të punëve të jashtme Ilir Meta dhe të kryeministrit Berisha. Kjo sipas Hejsekut mund të ketë ndodhur në vjeshtën e vitit 2009. Vjeshta e vitit 2009 rezulton të jetë pikërisht koha kur pala çeke filloi administrimin e OSSH-s të sapo privatizuar në atë kohë prej tyre. Kara ka treguar dhe bisedat me ish-zyrtarin e Dias Elvis Mata, sipas tij ai ka rrëfyer lidhjet e Metës me Kastriot Ismailajin. Sipas asaj që ka pohuar disa herë në ambiente të ndryshme vet Ismailaj apo ish-drejtori ekzekutiv i Dias Elvis Mataj, dyshja Meta Ismailaj janë takuar në Prag me dyshen Martin Roman dhe Tomas Pleskash, të cilët kanë qenë përkatësisht numrat 1 dhe 2 drejtues të Çez Group. Ismailaj me mburje në më shumë se një rast ka pohuar se ish ambasadori i Republikës së Shqipërisë në Prag, Qazim Tepshi, u aksidentua qëllimisht nga pala çeke që ai të mos ishte i pranishëm në takimin e sipër përmendur, thuhet në dosje. Kara përmend edhe parat që kanë qarkulluar në këtë mes. Në atë kohë erë uli çmimin e energjisë për Çez. Kjo e fundit ja ushiste qytetarëve më shtrenjtë dhe fitonte miliona. Sipas Karajt, nga ky favor u kërkuan 10 milionë euro. Ai ka përmendur dhe një valixhe me para. Elvis Mataj më ka pohuar në mënyrë të përsëritur mua personalisht se Kastriot Ismailaj i ka çuar në shtëpi Ilir Metës në një çantë ngjyrë kafe që i përkiste Elvis Matës rreth 200 milion lekë të vjetra. Kjo gjë ka ndodhur sipas Elvisit në fund të vitit 2010 ose në fillim të vitit 2011. Më shumë ka mundësi në fillim të vitit 2011, thuhet aty. Disa nga argumentet në padi. Në pikën 8 të dëshmisë së tij ose Fejsek pohon se Qazim Tepshi, në atë kohë ambasadori i Shqipërisë në Prag, pas diskutimeve me prorin e tij, ministrin e punëve të jashtme Ilir Meta, rekomandoi Kastriot Ismailajin si mbledhës të jashtëm të borxheve të Çezit, duke e prezantuar atë si një aleat të ngushtë të ministrit punëve të jashtme Ilir Meta dhe të kryeministrit Berisha. Në pikën 9 të dëshmisë së tij Josef Hejsek pohon se zoti Tepshi më prezantoi me Ismailajin në Tiranë duke më thënë se ai kishte lidhje të mira me Ilir Metën dhe se gëzonte besimin e tij. Në pikën 13 të dëshmisë së tij Hejsek vazhdon. Prezantimi i materialit pas sudet në Partners u mbajt nga Ismailaj si një prezantim PowerPoint me slajde të projektuara në mur në Tiranë dhe në Prag. Në qershor korrik 2010, ky nxitim për të paguar dijen për një punë të pakryer asnjëherë korrespondon me vizitën e përbashkët Ismailaj Meta në Prag më 29 nëntor 2010. Në fund të vitit 2010, sipas raportit të Komisionit Hetimor Ballat, Parlamentit Shqiptar, dyshohet se Ismailaj dhe Shkëlzem Berisha kanë udhëtuar së bashku për në Prag, sipas asaj që ka pohuar disa herë në ambiente të ndryshme vet Ismailaj, apo ish drejtori ekzekutiv i Dias Elvis Mataj. Dyshja Meta Ismailaj janë takuar në Prag me dyshen Martin Roman dhe Tomas Pleskash, të cilët kanë qenë përkatësisht numrat 1 dhe 2 drejtues të Çez Group.
Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.